Procura să te faci și tu. Să te dă drumul poliția. Ce e, ca poliție? Da, da, și. Mă merg cu sana. Ungjit premier në teatrin e komedisë Shfaqja Familja në Shi. Në këtë komedi dramatike, në qendër është një temë aktuale, siç është ajo e korrupsionit në shoqërinë shqiptare. Familja e një shkrimtari për të operuar të birin detyrohet të marrë borxh një shumë të madhe parash për t'ia dhënë doktorit. Artisti gjen një mënyrë fantastike për të rimarrë paratë doktorit, duke inskenuar rrëmbimin e të birit të tij. Por krejt papritur gjërat nuk shkojnë sipas parashikimeve, pasi djali i doktorit zhduket. Në Familja në Shi, regjizori Ilir Bezhani ka vendosur 10 personazhe dhe 2 skena veprimi. Roli i shkrimtarit interpretohet nga aktori i njohur i humorit Xhevair Zeneli, i cili rikthehet në skenën shqiptare pas 11 vitesh shkëputje. Një tjetër personazh kryesor është ai i doktorit, i cili vjen nga aktori Genc Fuga. Në rolet e tjera interpretojnë Anton Qezari, Eliona Thomaraj, Esmeralda Kame e të tjerë. Familja në Shi është premiera e dytë e cila ngjitet në teatrin e komedisë.